dikush për shembull flet për islamin negativisht, ne e dëgjojmë, dialogojmë, shkëmbejmë mendime. Ne jemi njerëz kulturuar, të formuar. Ne as shajmë as ofendojmë. Dëgjojmë gjithkënd që mund flasi për islamin në mënyrë negative. Ne e dëgjojmë, i japim përgjigje, po gjithmonë bazuar ke kultura, ke etika e të folurit, ke mençuria dhe ke dialogu konstruktiv. Por ja themi dhe i diçka. I themi mos e gjykoj islamin teorikisht, praktikoje i muj edhe flasim prapë. Dhe ai kushdo që qoftë, nëse do ta praktikoj realisht islamin, do ta shohë që është drejt. Dhe do ta kuptoj që ka qenë deri në atë kohë në errësirë. Pra vetë zbatimi i parimeve që na zbërtheu i madhi Zot dhe na mësoi. Largimi nga gjinafët që ai na mësoi që t'i largohemi veseve dhe epsheve që e shkatrojnë njeriu, ti e shikon veten që e komandon veten tënde dhe jën dritë. Genialiteti i madh i Islamit të mëson, vëllai dhe motër, të begatoft i madh i Zotit veçanti për triu në kam, se i riu në moshë të re ka vështirë ta kontrolloj veten, pasioni e kontrollon atë. Po Islami nuk thot vetëm ato që janë moshë ta kontrollojnë veten. E suksesi dhe drita e madhit Zot që hedh ke besimtarët edhe të ri, është që ato e komandojnë veten drejt dritës, e jo drejt errësirës së shejtanit mallkum. Dhe dritë e madhe kush është? Shumë e madhe. Është që ti dritën e kuptimit e ke që ti tashmë i informu që ekziston xheneti. Nuk e imagjinoj dot se si mund të jetojë njëri që s'di që ka botë tjetër, që ka xhenet dhe xhenem. Zoti gjithësisë i qofshim atij fal. I tha dikush, me drejt, por me botën që ai kishte. Me drejt, por me ai botë sa kishte. Më tha, pse s'dënohet i pa drejti? Pse zhvehet drejtësia? Pse ne si jemi të Zot, njerëzit i bëjnë gjitha gjërat ashtu siç duhet? I thash, o Allah, ai dhe gjethen që zbret nga pema e ka marrë vetë për sipër. Dhe i krijim edhe në rënje dhe në informacion. Edhe drejtësinë absolute ai s'mund t'ia letë askujt tjetër përveç se madhështisë tij. I ka marrë vetë ai për sipër këto gjëra. Dhe ai thotë, vepro çfarë dush, do vish përpara me ditë gjykimit të japësh llogari. Ose në xhenet, ose në xhenem. Nga kalon e njeriu të vetë drejtësinë në këtë botë absolute, edhe të marrë rolin e Zotit. Zoti një është zbondy. Ai gjërat vogla si a kalon njeriu, gjërat vogla, po themi edhe gjethja thotë din ka informacion. Jo më gjykimin e madh dhe drejtësinë absolute. Ai e ka mbartat mbi qenien e vet. Do ta bëj këtë ditë e gjykimit. Kjo është dritë në kuptim. Që ti dish që do dalësh përpara të madhit Zot dhe do japësh llogari. Pra të kthesh, pra të jetosh në dritën islame se lloj tjetër do dënohesh. Kjo është dritë e madhe kuptimi dhe jetës.